Sot e Bile, është vërtet që ju jeni një praktikant i fesë islame? Ma thoni këtë për shkak të mjekrës? Qoftë edhe për imazhit. Unë besoj në Zot. Nuk jam praktikant i në një religioni apo në një sekti. Besoj në Zot, si që beson, themi, shumica e shqiptarve. Lidhja ime, ose themi, profili im fetar është aq sa ç'është themi e 60-70% të shqiptarëve, të cilët për kacinë e tyre fetare në rastin më të madh kanë për shkak të një përvoje ose të një familjare, domethënë jo, nuk jam praktikant aty. A keni udhëtuar drejt Mekës për haxhillëk? Po, kam udhëtuar. Në cilin vit? Në vitin 2001. Ka qenë eksperiencë e bukur? Shumë e bukur.